Eni Koçi dhe Genc Pervluka janë një ndër çiftet më të dashura për publikun. Genci ka festuar ditëlindjen dhe nuk kishte si të mungonte edhe urimi me fjalë zemre nga Eni. Gëzuar ditëlindjen dashuria ime, për burim tim të mrekullueshëm, i cili më surprizon gjithmonë, ti e shoku im më i mirë dhe dashuria ime për gjithmonë, të dua me gjithë zemër. Gjithashtu ajo shton, doja të bëja diçka shumë të veçantë për ditëlindjen tënde dhe pastaj u kujtova se ti tash më ke mua. Ka shkruar Eni krahas fotos. Nga ky postim, na bie më njëherë në sy fakti që Eni e ka quajtur partnerin e saj burri im dhe për më tepër, ka theksuar se ata të dy kanë njëri tjetrin. Që mënyre të shkruarit kanë ngritur dyshime se çifti është martuar, por gjithmonë kanë zgjedhur që edhe këtë lajm ta mbajnë sekret nga mediat.